Mi mbrëma në zonjë zotrimi se vini dhe këtë djelë në emisionin 60 minuta. Në fakt në ndajnë vetëm 27 dit nga dita e zjedive, pra 25 prilli, datë ku qytetarët në gjithë vëndin do të detojnë kutive të votimit për zjedjet parlamentare të vitit 2021. Emisionin 60 minuta gjatë periudës fundit kryesisht është fokusuar të kandidaturat dhe të programet elektorale që partit politike po ofrojnë për qytetarët në këtë periudë. Sot kam kënaqësinë të nderojmë në studio Anila Hysenbegasin, kandidate për deputete nga Forca Partia Demokratike në qytetin Bogradisi dhe kandidate në qark. Faleminderit që jeni sot me mua në studio. Faleminderit ju për ftesën. Paka shumë ju jeni një antare e vjetër e Partisë Demokratike, por do doja një prezantim tuaj personal. Quhem Anila Hysenbegasi, kam lindur në fshatin Starod, shkollën 8 vjeçare dhe të mesme kam kryer në fshatin e lindjes, më pas kam kryer fakultetin e mjekësisë, pasi mbarova mjekësinë e përgjithshme, u emërova një vit në fshatin tim në Starod si mjekë e përgjithshme dhe 5 vjet në komunën e Dardas. Në vitin 2005-2008 vazhdova 3 vjet specializimin për alergologji. Dhe në 2008-ën unë emërova në Pogradec dhe tani aktualisht jam mjek alergologë në Spitalin Bashkiak të Pogradecit. Paka shumë shumica e komentuesve në rritin social Facebook në televizion sot shtat ka pasur komente pozitive për profesionin dhe për punën që ju keni bërë, por unë do të dija më shumë edhe pjesën e prezantimit familjar, se ju nuk rezervoni vetëm një jetë profesionale në mjekësi, por jeni edhe një familje e persekutuar politike. Po, unë vim nga një familje me tradita të djathta. Familja ime është goditur nga regjimi komunist dhe gjatë në vitet 90, ku filloi lëvizja demokratike, dhe ne, familja jonë si të gjithë, ju bashkuam kësaj lëvizje, dhe unë jam antare e Partisë Demokratike qysh në vitet 90. Dhe gjatë kësaj periude kemi dhënë kontributin tonë në forcën e Partisë Demokratike. Jemi antar të shoqatës e persekutuarve politik dhe kjo na bën domethënë kemi qenë dhe pjesë përfaqësuese sepse Partia Demokratike është mbështetur në këtë shoqatë. E kuptoj. Sa vjet janë angazhimet tuaja brenda strukturave të Partisë Demokratike në qytetin e Pogradecit dhe si janë zënafillat e para? Fillimisht, domethënë kur un kam qenë 16 vjeç kur kam filluar domethënë kur kam qenë antare e Partisë Demokratike, kur vazhdova pastaj shkollën e lartë u shkëputa disi një periudhë 6 vjeçare, pastaj kur fillova domethënë të punoj, prap u angazhova. Në partinë domethënë do këtë qenë ajo periudha kur kam qenë në shkollë që jam shkëputur disi. Pastaj periudha tjetër ka qenë cilat pak a shumë kanë qenë pozicionet politike. Pozicionet që ju keni mbajtur në Partinë Demokratike kam qenë thjesht antare thjesht. Antare thjesht. Nuk kam pasur pozicione. Keni dhënë kontribute të vazhdueshme besoj apo jo? Po. E kuptoj. Kam kontribuar në zgjedhjet. Ju pak kohë parë, domethënë pak muaj më parë, jeni paka shumë propozuar si një emër për që në listat e kandidatëve të kësaj force politike në qarkun e Korçës. Si ka ardhur ky propozim? Sigurisht nuk ka qenë e lehtë. Për vetë faktin se vetë shoqëria tonë në shoqëri maskiliste dhe për vetë faktin që isha femër, ka qenë pak disi e vështirë. Me gjitha të, kjo kërkon një impenjim, një kohë më të madhe, do më thënë një angazhim më të madhe. Me gjitha të dhe gra, do më thënë me këtë, janë përfaqësuar mirë në kuvendin popullor, duke punuar akoma më shumë në të drejtim. Por, fillimisht, mua antarësia e Partisë Demokratike dhe strukturat më kanë propozuar për të marrë pjesë në si kandidatën në kuvendin popullor. Fillimisht, këto kanë shkuar në qendër dhe antarës, do më thënë, komisioni vlerësimit të figurave me antë për zgjedhjes, në asgjodhi mua dhe doktor Selaudin Jakuplari, si
kandidat për në kuvendin popullor në zgjedhjet e 25/2021. Si e pritët këtë propozim në fakt, se paka shumë si që thatë edhe ju jeni një zonjë e cila ka pasur dhe vështirësi për të hyrë në politikë apo dhe për të qëndruar në këtë pjesë. A ishte një vlerësim për ju? Sigurisht ishte një vlerësim, sepse në Partinë Demokratike ishte, do më thënë, vetëm një femër që u zgjodhë, dhe ndjem, do më thënë, krenare, dhe këtu gjej rastin të falenderoj strukturat e Partisë Demokratike, që nga qëndra dhe deri në bazë, që më zgjodhën mua dhe patën besimin për ti përfaqësuar si kandidate në Kuvendin Popullor në zgjedhjet e 25/2021. Ju nuk keni vetëm barën për të përfaqësuar Partinë Demokratike, por edhe për të ishë përsuktuarit politik. Unë jam bia e tyre, bia e përsuktuarve politik, kështu që ndjej, do me thënë, jam pjesë e tyre, pjesë e shqetsime dhe vojtjeve të tyre. Kështu që dua, do me thënë, tani të them dhe planin që ka Partia Demokratike për këtë pjesë. Po, do të kalëm një moment të dytë, por a mendoni se do t'ju prioritizoj të qënit një antare dhe një person që vini nga radhët e të përsuktuarve politikë? Një nga pikat kryesore, do me thënë, që unë ngjita deri këtu, që jam kandidate për deputet, është sepse unë vin nga shtresa e të përsuktuarve politikë, ku Partia Demokratike këtë e vlerëson shumë. Të qenurit tim si që rrirë nga një familje persekutuar. Po baza të persekutuarit politike, pasur një feedback nga anë tyre në momentet e para që emri ju e ka dalë në lista? Po, kam pasur shumë feedback dhe asë e diskutoj që ata më kam përkrau shumë. Vazhdojnë të përkrau? Vazhdojnë të përkrau, sepse jam bie tyre. Duhet kaloja në një moment saktuar, kalujem e materiali nëmër 1, është një paraqitje e Zotit Basha për sa i përket pjesës e programit elektoral për Partinë Demokratike, e ndikem dhe e komentojmë pak nga pak në studio. Ne zotohemi që brenda mandatit të parë të përfundojmë pagesat për familjet e persekutuara nga regjimi komunist. Atyre është bërë një dëm i pakthyeshëm në jetën e tyre dhe sa më shumë që e vonojmë të shpagim të vogël, aq më shumë rëndon mbi ne dëmi që është shkaktuar. Personalisht kam takuar të persekutuarit që sot e kësaj dite nuk kanë një gur varri ku të kujtojnë prindrit apo të afërmit e tyre. Prandaj angazhohemi që në ditët e para në qeveri, të kryojmë instrumentin dhe fondin për gjetjen e trupave të njerëzve të pushkatuar që regjimi ogurzi komunist i la pavarre. Dhe ta financojmë atë deri në përfundimin me sukses të plot të këti procesi dhe përmbyllin e ti brenda një kohë sa më të shkurtër. Qeveria e ardhshme do të ofrojë bursa studimi dhe kredit buta për banesa çifteve të reja nga pasardhësit e të përndjekurve politikë. Ne do të subvencionojmë shërbimet shëndetësore dhe rrisim pensionet të përndjekurve nga komunizmi, si edhe po shqyrtojmë mundësin që të burgosurve politik t'ju jepen 100 euro shtesë mbi pensionet e tyre. Atyre që kanë vuajtur punën sklavruse dhe torturat e kolonive ndëshkimore në minerat e Spaçit, e Qafbarit, do t'ju mundësojmë një pension si minatorve për ato vite që kanë punuar aty. Shqiptarët meritojnë respekt. Historia jonë meriton të njihet dhe ata që kanë vuajtur torturat shënjërzore meritojnë çdo kontribut për të pasur një shoqëri të vetëdijshme si parakusht për suksesin dhe mos përsëritjen e të kaluarës. Ne do të dënojmë gjitha simbolet e komunizmit në Shqipëri dhe do të fusim sistemin arsimor edukim të veçantë për këtë periudhë të errët të historisë tonë. Rrëfimet dhe ditaret e burgjeve të zburgosëve politikë nuk do të kenë një fond veçantë, por mbi të gjitha një vëmendje të veçantë për edukimin e të rinjve. Fëmijët tanë, niprit tanë, nuk mund të rriten më me errësirën për çfarë ka qenë shkuara, aq më pak me helmin e propagandës së sotme. Harresa nuk mund të jetë rruga se si ne do të ndërtojmë një vend më të mirë, aq më pak deformimi i të shkuarës, por kujtesa e asaj që ka ndodhur.
Të ndërruar shikues, që rikthehemi përsëri në studio për të vazhduar diskutimin me kandidatën e Partisë Demokratike për zgjedhjet e 25 prillit, zonjën Anila Ysenbegasi. Ndoqëm disa nga pikat e programit që do ta vazhdojmë ta trajtojmë edhe më tej. Pikë e parë mbetet brenda mandatit të parë, përfundojnë pagesat për familjet e persekutuara nga regjimi komunist, kështu deklaron kreu i opozitës. Mund t'na flisni më me detaje në lidhje me këtë nismë dhe a do të jetë e mundur realisht? Gjatë 8 viteve të qeverisë socialiste, këto dëm shpërblime nuk janë krye dhe kanë mbetur pezu. Prandaj dhe kreu i opozitës, Lulzim Basha, merë në planin e ti që ka për të persekutuarit, thekson se pagesa për dëm shpërblimeve që janë lënë pezu do të kryen brenda mandatit të parë të qeverisit së ti. Do më të brenda 4 vjeçari. Do të kryen të gjitha këstet. E kuptoj, sa është e mundur kjo pjesë për të bërë gjatë një mandati, është e vështirë në logjikë? Kjo nuk është aspak e vështirë, mjafton të ketë vullnet të mirë politik, dhe në qofë se ka vullnet të mirë politik, të gjitha gjërat kryen në së miri. Në qofë se nuk ka vullnet të mirë politik, atër ato lijen pezu dhe zgjaten në kohë dhe s'marin asë njëherë drejti. Du të bëjmë pyetje që mund të bëjë gjithë shqiptari cili mund në ndjeki në këtë moment. Pse këtë herë duhet të besojmë të premtim ndryshe nga herët e tjera? Është vërtet Lulzim Basha personi cili do të mbaj këtë premtim të dhënë ndaj të ish përsektuarve politik? Unë mendoj dhe ndjej se personi i vetëm që do të mbaj këtë është Lulzim Basha, sepse ai ka një prirje perëndimore dhe me të gjitha këto përmbushjet që do bëj, me pagesat e ish të burgosëve politik, a i do të aqoj Shqipërin drejt bashkimit evropian, sepse pa përmbushur këto, vuajtjet dhe dënimet që kanë kryer komunistët, nuk mund të ecë për para Shqipëria dhe nuk mund të lullëzoj dhe të shkoj drejt bashkimit evropian, për cilën i shpremtuar ku vuajt. E, kuptoj, angazhojemi që në ditët e para, në qeveri të kryojmë instrumente dhe fond për gjetjen e trupave të pushkatuar, shpike dytë e këti programi. Ka shumë persona, dhe më thënë që janë përshkatuar gjithë regjimit komunist, dhe ata nuk kanë gjithur akoma e shtrat e tyre. Është një plagë rëndë shoqërisë, që i dhemë shoqërisë. Ka 30 vjetë që akoma e shtrat e tyre nuk janë gjithur, dhe ata të afërmit e tyre, nënat e tyre nuk kanë një varë ku t'i qajnë fëmijët e tyre. Prandaj, është detyra jonë, detyra gjithë shoqërisë, detyra qeverisë e partive që të angazhohemi për të gjetur e shtrat e tyre. Momentalisht nuk ka një institucion të tillë dhe një fond të dedikuar. Kaq zbarritje, kaq. Së shme logjik shumë e thjesht. Unë kujtoj që disa vareza masive janë zbuluar rastësisht me hapjen e rrugës Linë Pogradec, këtu tek vendi i quajtur. Sa vareza masive bënin atje? Vareza masive. Do të thonë nuk ka pasur në një instrument të dedikuar, po thjesht i ka qenë rastësisht, apo jo? Rastësisht dhe familjarët e tyre janë munduar, do të thonë, për të gjetur. E kuptoj. Nuk ka patur, do të thonë. Nuk ka pasur iniciativë shtetërore. Tani mbetet që Qeveria arshme do të ofroj bursa studimi dhe kredit të buta për banesat e qiftëve të reja nga pasarësit e të përndjekurve politikë. Qiftët e reja persekutuar. Po, do më thënë fëmijët të tërë. Banesa, do më thënë, dhe kredit, do më thënë interesa bankare nuk kam për të paguar. Do të subvencionohen nga qeveria, që pëse vjenë për shtetë. E kuptoj. Do të kalojmë një hapësirë të shkurtër. Për çiftet e reja. E kuptoj. Do të kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi për të vazhduar diskutimin në studio. Publicitet. Djola Dosti, nutricioniste dhe themeluese e mësimeve të djolës. Vitaminat janë si parat, nuk ja dini vlerën, derisa i humbisni. Prandaj jam këtu për të folur për vitaminën C. Fatkeqësia e trupit tonë është që ai nuk mund të prodhojë vitaminën C, që do të thotë se ne duhet ta marrim me ushqim.
Produkti Active Plus Vitamin C me shi e limoni përmban një optidoz ideale të kësaj vitamine me 1000 mg. Për fëmijët, doza ditore e saj varion nga mosha dhe gjendja shëndetësore. Mbron nga ftohja dhe gripi, ndihmon në përthithjen e hekurit. Për të mirën tënde, Active Plus Vitamin C. Birra Peja. Në këtë gjungull, lullet e bukura janë me therë. Do marë qiftë të nore, do dalë për qa, jaman shuko, jaman, jaman. Grejzat nuk pysim fort kur marri në herë. Gjarpnat janë mjeshtër të manipulimit, derisa nuk dalin shqipunjat në gjallë. E drenusha nuk njëhet kur me gjallë, si kur e shëlluanin. Kamshuri, fshin, qka ti del për para. Gravitqarët dalin nga strofili, e ti varët për qka ki dalë. Veç mos hara, në këtë gjungull, është veç një rehu. Go Eger, or go home. Go Plus, pije energjike. Të ndërruar shikues, rikthehemi përsëri në studio për të vazhduar diskutimin me deputeten, me kandidaten për deputete të Partisë Demokratike, Anilej Hysenbegasi, që do të përfaqësoj Partinë Demokratike në zgjedhjet e 25 prillit. Vazhdojmë më tej e lam tek programi që partia juaj ka ofruar për ish persekutuar politik. Do subvencionojmë, thotë, shërbimet shëndetësore dhe do të rrisim pensionet e të përndjekurve politik me vlerën mbi 100 euro. Po, pensionet, do më thënë, kjo nën kupton që përveç pensionit që merë, një i persekutuar, një burgosur, ishi burgosur politik, i internuar apo i dëbuar, përveç pensioni që merë tani, do të marrë dhe 100 euro shtetë, do me thëmë plus 100 euro. E kuptoj, nga ana tjetër, ju thoni që do të rriten dhe shërbimet shëndetësore për këtë kategori? Po, po. Plan, do më thënë, dhe Partia Demokratike ka një plan, do më thënë, për shërbimin shëndetësor. Për shërbimin shëndetësor. Kjo kategori do shkoj, do më thënë, ku të dojë, të zgjedhë, do më thënë, mjekun e vetë, të familje, spitalin, me kartën e shëndetit, dhe në qendër do jetë njeriu. Dhe mund të shkoj ku të dojë, të zgjedhë. A, nuk dojtë më si sistemi i aktual, ku kategorizohen personat dhe individet? Jo, jo, do më thënë, ku të dojë, personi mund të zgjedhë vetë, do më thënë, të mjekun e familjes dhe spitalin. Do më të në gjithë Shqipërin. Ka të drejt vetë, do më të zgjedhë. Jo. Pike 5, e programit mbetet për personat të cilët kanë punë sklavëruese, thuhet në program, dhe torturat ndëshkimore në minjerat e spaqit dhe qapari, do t'i mundësohet pensioni si miratorve për ato viti që kanë punuar aty. Ka një numër të madh me sa di unë të këtyre personave që kanë vuajtur dënimet në këto kampe. Minjerat, do më thëmë, personat të burgosurit që kanë punuar në minjerat e spaqit, do t'ju vihet një pension për vitet e punës që kanë punuar në këto minjera. Për aqë vite sa kanë punuar, do t'ju dalë pensioni i minatorve, si i minator. Pension me i lartë? I lartë, me i lartë se sa pisa tjetër, sepse dje që në burgu i spaqit ka qenë nga burgat më të vështira, më famkeqe dhe më torturusa. E kuptoj. Kalojmë në materiali nr. 2 dhe do të rikthehemi për ta komentuar këtu në studio. Ne jemi borxhli atyre që luftuan dhe sakrifikuan gjithçka për lirinë edhe në ditët më të errëta të kombit ton. Prandaj angazhohem për ngritjen e muzeut në kujtim të viktimave të komunizmit dhe do të përpiqemi me ngulm të kërkojmë fatin atyre që u ekzekutuan për atë sistemi. Por kjo nuk mjafton. Ashtu siç kam patur mundësitë modeste në kryet bashkisë ku ndërtuam instalacionin kuptim plot post-blok, për t'i kujtohër vetes dhe fëmive tantë me rënë e zi
që ky kom dhe kjo shoqëri ka hequr. Angazhohemi për ngritjen e monumenteve kujtimore, në respekt personaliteteve të veçanta, ngjarjeve të veçanta historike dhe sakrificave të të përndjekurve politik dhe të rezistencës tyre gjatë periudës e errët të diktaturës. Ka ardhur koha që shoqëria të shirohet një herë mirë nga prangat që i mbajnë akoma duart e lidhura. Asnjë xhelat i dieshëm nuk mund të jetë një shenjtor i sotëm. Ndaj angazhohem për miratimin e një ligji për pastrimin e figurës që nuk do të jetë vetëm një distancim një herë mirë nga diktatura gjakatare 50 vjeçare, por edhe një apologji për 30 vite të munguara. Ne detyrohemi kaq atyre që jetën e humbën nga armët e regjimit gjakatar, atyre që u lindën apo u rritën në kampin të internimit apo që u dërgjën burgjeve dhe gulagëve të diktaturës, të dhunuar nga një pushtet që kapardisej në luksin e bllokut udhëheqës, ndërsa populli terrorizohej dhe zhytej në mjerim të paimagjinueshëm. Ne do të marrim çdo mas të nevojshme për të siguruar se këto hapa nuk do të kthehen pas. Do të punojmë fort që në kujtesë dhe mbi të gjitha me standardet e demokracisë Shqipëria të eci vetëm përpara. Për demokracinë, për lirinë e fjalës, për drejtat e individit, për një rrugëtim të sigurt drejt bashkimit e Europian. Ne do të garantojmë që ky kapitull i errët i historisë tonë të mos rikthehet më në asnjë formë dhe në asnjë mënyrë. Dhe këtë kujtesë historike, këto viktima dhe heronjt kësaj kohe, ti kemi gjithmonë në zemër si shembuj dhe frymëzim të kurajos së një kombi që ecën i sigurt drejt destinit të vet perëndimor Europian dhe Euroatlantik. Pika e 6 në program edhe sipas kreut opozitës është që të ndalohen simbolet e komunizmit në Shqipëri dhe të vusim në sistemin arsimor një edukim të veçantë për periudhën e errët të historisë. Komunizmi dhe në tekstet shkollore që janë aktualisht të ciklit 9 vjeçar apo edhe të gjimnazit nuk është i prekur direkt për të njohjen. Çfarë mendohet të ndryshojë në këtë pjesë? Po. Periudha 50 vjeçare komuniste nuk duhet të lihet në arrest, sepse çdo arrest, në qoftë se do lihet në arrest, në qoftë se brezat që vinë nuk do të dinë të vërtetat mbi të kaluarën e hidhur që ka qenë, nuk do të ecim dot përpara dhe pa ditur të kaluarën nuk mund të ecim drejt rrugës drejt zhvillimit të Shqipërisë. Gjithashtu një pikë tjetër e rëndësishme është dhe pastrimi i figurave dhe i simboleve komuniste. Domethënë xhelatët e tyre, të cilët kanë ushtruar dhunë mbi njerëzit e pafajshëm dhe mbi njerëzit e ndrejshëm, nuk duhet të qëndrojnë akoma me këto simbole, me këto. Po, ka rase që janë edhe në pushtet, o? Po. Se opozita herë pasherë akuzon dhe kreun e kuvendit nga Mosrulçi për pasardhës të komunizmit, ha? Po, në pika të ndryshme. Ngritja e një muzeu në kujtim të viktimave të komunizmit është një pikë tjetër apo jo? Tjetër, po, e rëndësishme partisë e programit. Paka shumë, a do t'jetë mjaftueshme ky muzeu për të njohur historinë e këtyre viktimave? Mendoj, do më thënë, se dhe kjo është një pike fort e Partisë Demokratike, dhe ngritja e këti muzeu do të bëjt të qartë, do më thënë, do s'jel pak, jo shumë do t'a prek atë periud të erët, periudën e diktaturës komuniste në Shqipëri. E, kuptojmë. Ju, njëkohësisht, jeni dhe me mjeke në spitalin e Pogradecit, po, në spitalin e Pogradecit, dhe paka shumë prioritet. Nuk është se është vetëm pjesa e ish persekutuarve, por është edhe mjekësia, apo jo? Po, po. Një zënjë vend veçantë. Paka shumë, cilat janë pikat e programit që Partia Demokratike e përfshin në sistemin mjekësor në Pogradecin e gjithë vendin, në padushim, po, po. Si të gjitha, do më thënë, fushat edhe mjekësia ka problemet e vete, prandaj Partia Demokratike ka realizuar një sër pikash në programin e vetë. E para, klienti, pacienti, do të zgjedh vetë, do të thënë, mjekun me anë të kartës së shoqërisë. Po, e përmendëm pak më parë. Po, e përmendëm pak më parë. E dyta,
Barnat do të ribursohen në bazë të diagnozës. Ribursimi i ilaçeve në bazë të diagnozës dhe sjellja e ilaçeve në bazë të cilësisë, domethënë do futen ilaçe cilësore me anë të cilat do kenë një bazë ligjore. Nuk do futen ilaçe të kategorisë. Pse momentalisht nuk kemi ilaçe të tilla? Kemi, domethënë aktualisht ekzistojnë ilaçe të tilla, por përveç këtyre futen dhe ilaçe me cilësi domethënë të dobët. Dhe do bëhet një legjislacion, një ligj që banat të cilat hyn do jenë të Bashkimit Evropian të certifikuar dhe në bazë të ligjeve. E kuptoj. Po mos kemi kështu futje. E po për sa i përket pjesës së ju e thatë që ribursimit, e përmend pak ribursimin e banave po në bazë të diagnozës. Po pse nuk ndodh kështu tashmë? Tashmë nuk është ndodhur në bazë të diagnozës. Do më thënë, të smurët, unë di që të smurët me tension, për shumull... Jo, ribursohen ilaçe, do më thënë, në bazë të diagnozës, po ka shumë ilaçe të cilat nuk ribursohen, mund t'i marrë me lek, do më thënë, tani do ribursohen të gjitha ilaçe në bazë, mund t'i marrë, do më thënë, një pjesë pa... Edhe të smurët kronik, po, momentalisht, po, nuk i ribursohen gjitha... Jo të gjitha ilaçe të ribursohen. Kjo është, do më thënë, mund t'i marrë edhe me lek, me lek në dorë. Do të thënë prapë qëndrojnë te kostoja e kësaj, ndërkohë që pritet që ti kalojnë shteti këto kosta, apo nuk do i kalojnë me individit. Pagat ka qenë një element tjetër. Një element tjetër janë pagat. Pagat e mjekëve dhe të infermierëve, do rritë pagat e mjekëve do rritë 1200 euro, të infermierëve 700 euro, kurse të mjekëve specializantë që kryen specializimin 950 euro. Dhe kjo do bëj sepse në këtë periudhë kemi pasur dhe rrjedhje të trurit. Do më thënë shumë mjek janë larguar nga Shqipëria, mjek dhe infermier, për shkak të pagave. Ty pyes direkt tani, për shumë, për një qytet si Pogradesi, a kemi mungesa të stafit mjekësor? Po, kemi, dhe do më thënë për të larguar, do më thënë, këtë munges, të frym. Këtë përbëm, Partia Demokratike ka marrë një mas për të hapur një fakultet të ri, dhe për të sjellë prurje të reja, do më thënë, të rritin numrin e studentëve të mjekësisë, të infermierëve, sepse shumë po largohen dhe dëshirojnë gjithmonë të largohen. Do më thënë, ju mendoni se duke pasur një ngritje të rrogave direkte, do të ketë dhe kufizim të largimi? Mendoj se kjo do jetë, kjo është gjëja e parë që i largon. Nuk po e pyes për rrogën, se rroga mbahet sekret, por do e të pyes një, a ju mjafton ju si mjek, ajo pagë që është aktuale? Nuk, do më thënë, nuk mjafton. Është ullë, dhe ullë. Po, në krasim me kolegët tanë që i kemi në Evropë, ne kemi pagën më tullë. Pse lind ideja ose nevoja për të pasur një fakultet të ri të mjekësisë? Ndërkohë që e kemi një në Tiranë. Për të ulur këtë ikje, do më thënë, këtë rrjedhje të trurit, mendoj se duhet hapet, edhe unë jam mendim, mendoj se duhet hapet një fakultet i ri, kemi sa më shumë specialist, mjek, sa më shumë të kemi, aq më shumë zhvillohet mjekësia, sepse ka dhe përplasje, kështu që më mirë. E kuptoj. I mirë presim. Do të kalojmë në një tjetër hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të vazhdojmë më tej dhe me pak a shumë me pjesën e mbetur të Skarletës. Po. Publicitet. Blogere dhe themeluese e brendit Far. Punën që e bëj e kam pasion. Një punë shumë dinamike dhe një botë me plot ngjyra. Është mjaft sfiduese në atë hapësirë me kushtu rëndësi të veçantë se si ndihet trupi im. Mirë po vetëm kur ndihem më shëndetshme, duket se mundem me arrit të gjitha. Mirë po koha nuk të premton, kohën duhesh me ndarë. Andaj për të forcuar imunitetin, për t'i bërë ballë ditës, undoj kohën dhe konsumoj ujin Alkalin Active Plus. Për të mirën tonë. Në ka marë malë të luan. Po ne nuk mund të rrim më poshtë palatit. Në shtëpi në thonë që bëjmë gjumë. Po ku të shkoj? Nuk e di! Unë dhe mja, kjo gjë duhet të marë në fund tëri. Hurra! Thank you.
Shprenoj e imaginatën, beso te vetja dhe hidhu Latitude, Bounce, kafe turke. Djola Dosti, nutricioniste dhe themeluese e mësimeve të djolës. Vitaminat janë si parat, nuk ja dini vlerën, derisa i humbisni. Prandaj jam këtu për të folur për vitaminën C. Fatkeqësia e trupit tonë është që ai nuk mund të prodhojë vitaminën C, që do të thotë se ne duhet ta marrim me ushqim. Produkti Active Plus Vitamin C me shi e limoni përmban një optidoz ideale të kësaj vitamine me 1000 mg. Për fëmijët, doza ditore e saj varion nga mosha dhe gjendja shëndetësore. Mbron nga ftohja dhe gripi, ndihmon në përthithjen e hekurit. Për të mirën tënde, Active Plus Vitamin C. Rikthehemi përsëri në studio për të vazhduar diskutimin këtu. Pak a shumë pritet si vjet ka një skem ndryshe të votimit, ku nuk do të kryet votim vetëm për partinë politike, për subjektin politik, por do të kryet votim edhe për kandidatin. Ju jeni rreditur e 10-ta në listën e qarkut Korçës dhe nuk e di sa janë shanset që ju të jeni në kuvendin e Shqipërisë si përfaqësuese dhe sa vota duhet siguroni afërsisht për të qenë në kuvend. Tani me këtë sistemin e ri, domethënë që është si vit, është të gjitha votat e Partisë Demokratike pjestohen me kandidatën dhe del hersi. Unë domethënë për të që të siguroj domethënë vendin për të hyrë në kuvendin e Shqipërisë, duhet ta kaloj hersin. Pak a shumë hersi, do më thëmë, prapërsisht mund të jenë mbi 10.000 vota, kështu që unë duhet të marë mbi këtë vlerë, do më thëmë, mbi 10.000 vota që të kalojnë, për shumë të godas njëri nga kandidatët e Partisë Demokratike. E, po, do më thëmë, është pak a shumë një garë në dërmjet ju, shë? Dërmjet ne, po, po. Kam dëgjuar, thash e theme. Edhe një vot më shumë, po mori mund të godas është një... Kam dëgjuar, thash e theme, që partitë politike, kryesisht edhe në Pogradës, po përplasen brenda vetes së tyre. Sa të vërtetë janë këto gjëra që mund të ndodhin edhe brenda Partisë Demokratike në Pogradës, këto përplasje? Nuk, do më thënë ka zëra, po nuk është e vërtetë, do më thënë kjo, nuk ka shumë përplasje. Ne, do më thënë, kemi marrëdhënie të mira, do më thënë, kolegut tim, do më thënë, ka marrëdhënie, nuk kam ndonjë përplasje. Marrëdhënie tuaja personale me kandidatin, me zotin Jakup Llari, si janë, se jeni edhe dy mjekë? Po, po, të dy, jemi të një profesion, janë të mira, do më thënë, janë marrëdhënie normale, shumë të mira. Fokusoni dhe bashkëveproni me një plan të përbashkët elektoral? Po, do më thënë jemi në të njëjtën linjë bashkë. Ju keni kritikuar edhe qeverisjen në një postim që keni bërë në Facebook para pak kohësh. Si pas ju është cilët e ndështimet e qeverisjes Rama gjatë 8 viteve pushtet? Do disha këtu të ndalesha pak dhe në qytetin tim të Pogradecit, i cili është një qytet turistik, është një qytet me dy dogana, është një qytet që Zoti ka falur një natyrë shumë të bukur, një qytet me pasuri nëntokësore, me një, do më thënë, me një turizm malor, por me gjithë se i ka të gjitha këto resurse, Pogradeci është një vënd i varfër, ku ndjetë varfëria. Taksat e larta rëndojnë bi i gjepat e bashkë qytetarve tanë, konsumatorë, dhe kosoja e tesës e shumë e lartë. Në vitin disha të them të theksoj këtu, në vitin 2020, taksat në përndryqim gjelbërim kanë qenë më shumë se sa duhet, mbi koston, 25.363.300 lekë të reja. Dhe në vitin 2021, 21.200.000 lekë të reja për gjelbërim, ndryqim dhe parezat, më thënë më të lata se që duhet. Uj, më thënë në shritur, shpenzimet për ujnë, rrugët bëhen dhe ribëhen, vetëm për të abuzuar, për të... Pse nuk keni dakord me reinvestimet në këto rrugë që po këto bëhen? Po, tani ato ishin, prishen, bëhen, ribëhen, ishin të bëra... Ju mendoni që nuk bëhen për një standart më të mirë, po bëhen për përfitime? Po, për diçka abuzive. Okej, elementet tjera...
Po, jeta kulturore, dhe më thënë, ka qenë e varë për, flasë për Pogradeci. Pogradeci është një vënd që e do artin dhe kulturën, është vëndi Mitrushit, Lasgushit, e piktorve të mdhenj, që kemi Anastasin, Vangjo Vasili, Skëndolako, mund të marrë, do më thënë, nuk ka frymëmarrje dhe jeta kulturore artistike në Pogradecë. Një nga dështë... Keni një objektiv për të takuar me këtë artistë dhe për të dëgjuar së shpeti, apo dhe për të premtuar diçka në rast të vezës? Po, do dëshiroja shumë. Do ishte një nga pikat. Për të vazhduar më tej, se janë shanset që opozita e bashkuar të marri drejtimin e shtetit 25 prill? Besoj se shanset janë shumë të mdhaja në këtë radhë, për vetë me arsye sepse populli është i bashkuar dhe ka një frym që është, më thënë, djathtas. Kjo ndjet dhe në 25 prill do të shikojmë të gjithë që do fitoj opozita e bashkuar. Do kemi një program ekonomik, se ju e përmendët pak më parë programin ekonomik, por do jetë mirë që të kemi disa detaje për shikuesit që të njihen më tej. Po, për ta nxjerrë vendin nga kjo, domethënë nga kjo krizë, nga kjo papunësi, Partia Demokratike ka bërë një plan ekonomik. Domethënë fillimisht ai do ka premtuar 110.000 vende të reja pune. Paga minimale do jetë 360.000 lekë. Të vjetra. 360.000 lekë të vjetra. Do më thonë do ketë një rritje 60.000 lekë nga kjo momentale që ndodhë në ne. Po, që është tani, po. Sëpse, Zoti Rama, në muajt e fundit bëri dhe rritjen... Po, bëri rritje tani, po. Po, ju mendoni që ta shtynim më tej brenda mandatit këtë rritje? Po, brenda mandatit të parë, po. E kuptoj. Ka premtuar diçka më tej, po. Po? Ulja taksave mbi të ardhurat personale 9%. Taksa 9% e fitimit të biznesit, të bizneseve të cilët kanë një vlerë, do më thënë në vit, 120 milion lek. Do më thënë do jetë taksa 9%. Gjithashtu, totali taksave për bizneset e mesme dhe të vogla, do të jetë jo më shumë se 0.5% të gjirës së fitimit. Po. Dhe më thënë, këto bizneset e vogla dhe të mesme do kemi më shumë se 0.5%. Do kemi një ullje të sigurimeve shoqërore 18%. E kuptaj. Për të vazhduar, më tej... Se këto i edhe specialistët mi është edhe më mirë ato të fushës ekonomisë. E kuptaj. Unë do të... Prapë do këthem tek shëndetësia për të dëgjuar përse një sinkron material i radhës për programin e Partisë Demokratike në shëndetësi dhe për të vazhduar tek objektivat tuaja personale më pas, por pas materialit. Plani ynë shëndetësor do të ndryshojë jetën e prindërve tuaj. Plani ynë shëndetësor do të ndryshojë jetën e fëmijëve tuaj. Ne shqiptarët paguajmë më shumë nga çdo vend tjetër rajon, para nga xhepi për kujdesin shëndetësor. Ne angazhohemi që jo vetëm të ulim tarifat në mënyrë të ndjeshme, por që edhe këto parat mos shkojnë në xhepat e atyre që kanë kapur sistemin shëndetësor për të kthehen përsëri tek ju me një shërbim cilësor dhe dinjitoz si për çdo qytetar europian. Ja cilat janë disa nga pikat kryesore të planit tonë. Pacienti do të vendoset në qendër të sistemit si pas parimit paraja ndjek pacientin. Ju vetë do të zgjidhni mjekun e familjes, klinikën, apo spitalin ku doni të kuroheni. Spitalet publike do të riorganizohen, duke u dhënë autonomi menaxheriale për të rritur kujdesin dhe aftësinë për t'ju shërbyer ju sa më mirë. Do të ketë paga dinjitoze për mjekët dhe infermierët. Në programin ton, Shqipëria fiton shëndetësinë. Paga infermierëve do të bëhet 700 euro dhe e mjekëve do të bëhet 1.200 euro. Në këto kohë të vështira ne e pam se pavarësisht se ishin lënë pasdore, ata ishin heroin tanë. Ata luftuan për ne, për të afërmit tanë, në vijën e parë dhe e meritojnë. Ne do të rrisim numrin e mjekëve dhe do të hapim një fakultet të ri
mjekësor në Shqipëri. Ne do të sigurojmë me njëherë bazën ligjore dhe do të ushtrojmë kontrol të plot që në Shqipëri të shiten vetëm ilaçet të cilësisë lartë të standardit të vendeve europiane. Ilaçet do të rimbursohen si pas diagnozës dhe jo si pas skemës aktuale kufizuese që lejë jashtë saj shumë medikamente për njerëzit dhe i detyrojnë ata të paguajnë nga xhepi. Riorganizimi i shërbimit shëndetit publik do të bëhet sipas standardeve ndërkombëtare, në mënyrë që të jemi të përgatitur të përballojmë me sukses edhe sfidat e së ardhmes. Programi ynë Shqipëria fiton shëndetësinë kanë fokus dhe kujdeset për shëndetin e secilit prej jush dhe brezave që vijnë. Pas fitores së zgjedhjeve do ta shërojmë vendin dhe të gjithë do të jemi më mirë. Do të kemi kujdes shëndetësor më të mirë, do të kemi më shumë mjek dhe infermier në Shqipëri, në spitalet dhe qendrat tona shëndetësore. Mjekët dhe infermierët nuk do ta braktisin më vendin, sepse me planin ton, Shqipëria fiton shëndetësinë, do t'ja vlej të punojnë në vendin e tyre. Dhe do të shpenzojmë më pak para nga xhepi për shëndetin dhe për mjekësinë. Faleminderit që na dëgjoni e që na mbështesni. Pra ndoqe me detaje, programin e shpalosur vet nga Zoti Basha për çështjen e shëndetësisë. Po kalojmë edhe me pyetjen e fundit, jemi në përfundim të këtij formati. Cilat janë objektivat tuaja për progradesin nëse zgjidheni deputetë e kuvendit? Do të përfaqësojmë dinjitet zërin e qytetarëve, dhe nuk do jem si deputet elektoral, si kolegë dhe do më thëmë para ardhësu, që vim vetëm për vota elektorale, dhe do jem në kontakt të vazhdushëm me banorët e mi, me probleme dhe halët e tyre, qytetarët po gradecit. Duke shënë dhe mjek e ke pasur më pranë këtë? Më pranë, sepse vetë profesioni mjekut është më pranë problemeve dhe halëve të qytetarëve. Një mesazh ke për qytetarët si përfundimisht? Po, votoni numrin 10 si kandidate. Si kandidate dhe 9 si Parti Demokratike. Unë të përnderoj që ishtë me mua sot në studio Zënjën Sembegasi dhe shpresoj që të bëni një garë sa më të pasër dhe sa më dinjitoze në këto zgjedhje, pavarësisht gjithave, qytetaria vendos ajo që është mbi politikën. Ashtu besoj dhe unë. Faleminderit që ishit në mua studio. Të nderuar shikues, ishim edhe këtë dielën në emisionin 60 minuta. Kishim sot në studio një nga kandidatet e Partisë Demokratike për qarkun e Korçës, një nga tre femrat të cilat do të përfaqësojnë Partinë Demokratike në listat e 25 prillit, mjeke, dhe për më tepër patriota imja nga Buçi i Masit dhe shpresoj të shihemi përsëri javën tjetër me një tjetër të ftuar, do të jetë deputeti aktual dhe kandidati për deputet i Partisë Socialiste në qarkun e Korçës, Zoti Sterjovski, i cili do të japë edhe alternativën e tij. Deri atëherë, bashkëndemira.